pa pritur e pa kujtuar, silni me procedur të përshpejtuar ligjin për portin e Durrësit. E që ta kuptojnë shqiptarët se çfarë do thot ligj me procedur të përshpejtuar është ta fusësh sot në kalendar punimeve dhe pasi jave, dy javë shteti, të miratohet. Ky ligj është ligji që kushton më shumë nga 30 vite këtij parlamenti që ka miratuar ligje. Disa kushton apo jo? 2 miliard e 100 milion euro. Shteti shqiptar ka negociuar për një kohë gjatë dhe ka sjellë tu një kontrat shumë të besueshme, i jep mundësinë Shqipërisë që nga një mungesë totale në hartën e porteve turistike në Mezde, të kthehet një prej pikave më të rëndësishme. Thirrja ime pikëspari është për deputetët e Durrësit në këtë krahat sallës, që jo vetëm që ta votojmë sot, por ta votojmë edhe në momentin që kjo do të kalojë në seancë sipas projekt vendimit. Hedhim në votim për miratimin e kërkesës për procedurë për shpejtuar të projekt ligjit më sipër. 62 vota pro dhe 19 kundër. Tu thjesht u fut me procedurë të përshpejtuar një projekt ligj i cili do të marrë kohën për diskutim. Duhet të jetë, sepse kështu mendojmë ne, po sepse kështu mendojmë ne që duhet të jetë, se ne nuk kemi kohë për të humbur, se kemi më shumë se një vit që e negociojmë këtë kontrat. Ju jeni ca të mbaruar, ca pa fytyrë, ju jeni ca njerëz që nuk keni as fe, as adhe, as din, as iman. Mine, po meri në përgoj dhe akuzoni për pazar, e akuzoni për aferë, një personalitet dhe një kompani nga më të mëdhajt e botës. Investimi që ne do të bëjmë në portën e Durrësit është një simbol kombëtar. Një simbol kombëtar për një erë të re, i cili punëson 12.000 njerëz direkt dhe indirekt, i cili nuk nxjerr asnjë kokorrleku nga buxheti i shtetit, zero, po sjell 2 miliard e kusur mbas edhe më shumë në varësi do zhvillohet nga jashtë. Pra është investimi uaj direkt, i sjell kompania nga jashtë,